shkruan Lutfi Dervishi. Fatkeqësisht ka ende njerëz që nuk po e besojnë dot se Lionel Messi, një nga futbollistët më të mëdhenj të gjitha kohërave, është me origjinë shqiptare. E vërteta është një dhe vetëm një. Ai është një titër yll shqiptar në galaktikën e pafundme të vlerave kuqezi nëpër botë. Doni më shumë fakte për pikpyetjet tuaja? Për ata që duan të shohin, dëgjojnë dhe kuptojnë gjatë muajit botërorit në Katar, u zbuluan mjaft dhëna që vërtetonin katërcifrisht rrënjët, degët dhe sythet e Messit. U faktua se familja e tij nga nëna ka emigruar në Argentinën e largët nga fshatrat Arbresht të Italisë së Jugut, ku thuhet se fillimisht ka hyrë ilegalisht përmes një varke me vela bashkë me një tjetër grup emigrantësh. Më poshtë rendisin vetëm disa prej shenjave që garantojnë origjinën e birit Adheuton Messi të madh, yllit shqiptar që vendosi krenarin ton kombëtare në piedestalin e nderit. Ka patur një pyetje prej 20 vjetësh që besoi mori përgjigjen se kush është lojtari më i madh i gjitha kohërave, Messi apo Ronaldo. E pat në botror se si e trajtuan Ronaldo ata që i konsideronte të vetët. Trajneri e poshtëroi pasi e la në stol dhe si për t'i ulur krenarin e fuste dhe nxirrte nga loja si të qenë një lodër me kurdisje. Ai shkret nuk hapte gojën, por vetëm vraponte dhe mobilizonte të tit për të fituar. Po Messi erdhi dhe mbeti si zotni i vërtet nga ata që të kujtojnë Mesot Shkodran. 70% të kohës ecte në fush pa u shqetësuar dhe kur t'i mbushej mendja, ndizej si motor me bateri për të shpërtalluar portën kundërshtare. Po let guxonte trajneri ta hiqte. Ai do ta bënte për një lek në sy të kamerave dhe do ta shante me libër shtëpie, siç i ka hije një burri me gjak shqiptari që nuk t'fal, sidomos në raste si këto. A e pat ndeshjen dramatike Argentin-Holland? E vërtet që Argentina fitoi, por Messi i nisi të sharrat në stërvitje, i vijoi në fushën e lojës dhe i mbyllin konferencën e shtypit pas ndeshjes. A e mbani mend se çfarë i tha sulmuesit Hollandës që i ishte ofruar për të ndëruar fanellën? Pse m'shef? Dhe ju e dini mirë se çfarë ndodh kur një shqiptar lëshon pyetjen dramatike pse m'shef? Por për fat aty ishte një gazetar që ndaloi sherrin që padyshim do të kishte pasoja tragjike. A e keni vënë re se Messi pas çdo goli të shënuar nga regjista tregues lart në qell, lutet për gjyshen e tij Arbreshë, e cila iku nga kjo botë me amanetin: mos harro se kush je, mos harro prej nga vjen, mos harro më dheun e pellazgëve. Po të keni parë dokumentarin për fëmirin e Messi, do të hiqet çdo mëdyshje që Messi është me origjinë shqiptare, ku gjyshja shfaqet fillimisht si burneshë vërtet. Është pikërisht ajo grua fisnike që e nxiti për të bërë ai që është futbollisti më i miri të gjitha kohërave. Gjyshja e çonte Messi në shkollë, por ndryshe nga gjyshet e tjera që jepnin nipërve të tyre bukën e mbështjell apo librat, në Nokia jepte Messi topin e rrumullakët dhe i thoshte: "Edhe bota kështu është, luaj të keqën në nea se nuk ja ka parë njerëj hajrin shkollës." Nga burimet konfirmuara tashmë, Messi ka dashur që pas çdo goli të shënuar në botror të bënte me dy duar simbolin e Shqiponjës, por i është lutur duke qarë Infantino, presidenti FIFA si është zviceran: "Aman të lutem vetëm këtë mos e bëj, se po e bëre këtë nuk kthehem dot në Zvicër nga Xhaka dhe Shaqiri." Ju e keni vënë re se Argentina ishte ekipi që mori më shumë penallti, plot 5, dhe kush i gjuajti të gjitha penalltit? Messi. Guxon njëri tjetër përveç shqiptarit i gjuajë të gjitha penalltit. E pat mënyrën e turpshme jo etike se si festoi portieri Martinez kur mori dorashkën e art. Në fakt ideja për atë veprim ishte e shqiptarit Messi, por shoku i skuadrës Martinez ju lut dhe bindi duke i thënë: "Më lër ta bëj unë se qen ka galla." Mbiemri Messi është i përhapur në Shqipëri, veçanërisht në qarkun e Shkodrës. Gjyshja e Messit ka treguar se babagjyshi i saj i ka rrëfyer me ëndje se stërgjyshi ka qenë shqiptar, dhe kjo sigurisht nuk është një prallë fëmirie, siç mund të pretendojë ndonjë gjakprishur. Përndër të kësaj familje në postrib, edhe sot e kësaj dite qëndron një monument kulture i quajtur Ura e Messit. Ura ka 10 harqe dhe amaneti i plakës së urtat dhe ka qenë që në fushën e lojës Messit mbante numrin 10. Edhe gruaja e Messit thuhet se është me origjinë shqiptare, po për të ende historianët tam po grumbullojnë të dhëna. Sot mund të analizojmë treguesit. A e pat se si bënte ligjin në çdo ndeshje? Nuk e la të bënte fotografi me asnjë femër. I nxirrte si mbroj 3 kalamajt dhe për siguri i hidhte edhe një shikim domethënës, hë. Veç të tjerash ashtu si çdo emigrant që i mbante lidhur arrënjët me tokën am, do pranonte të martohej veç me një grua të origjinës së tij. Messi ka lindur më 24 qershor, në të njëjtën ditë që ka lindur edhe shkrimtari i madh Argentinas Ernesto Sabato. Askush nuk e vë dot në dyshim se Sabato është me origjinë arbëreshe. Qindra mijë shqiptar janë me Argentinën për shkak të Messit dhe festuan si për djalin e tyre, dhe kjo është dëshmi tjetër e thirrjes së gjakut, i cili nuk bëhet ujë o lum miku. Messi ka dashur me kot, marr pasaportën shqiptare, por nuk ka dashur të hap sherr mes Shqipërisë dhe Kosovës. Ai ka ende mbi tryez ftesën e kryebashkiakut të Tiranës Erjon Velia, i cili e ka thirrur për t'i dhënë shtetësinë dhe Chelsea-n e qytetit, ku në agjend parashikohet edhe mbjellja e një peme në kujtim të gjyshes. Andaj është koha për të mbyllur sherrin që ka nisur nëse Messi është nga mashkullora e Gjirokastrës apo nga postriba e Shkodrës. Ky detaj nuk ka rëndësi pasi ai na përket të gjithëve, jo vetëm ne që jemi në Shqipëri. Messi i bën krenar çdo bashkombas në rruzullin tokësor, nderime për jetë, rrofshin yjet, rroft galaktika kuqezi. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.